Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizionit, jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Ermal Dreda do të jetë kandidati i Partisë Socialiste për zgjedhjet vendore të 14 majit, për një nga bashkitë më të rëndësishme në vend Vlorën. Asambleja e Partisë Socialiste në mbledhjen e së shtunës zgjodhi me 199 vota diplomatin Ermal Dreda, i cili fitoi kundrejtori i valit të tij socialist, deputetit Fate Vela, i cili mori 55 vota. Kur duhen edhe 2 ditë nga përfundimi i afatit zyrtar të depozitimit të listave të kandidatëve për kryebashkiaka pa antar këshillash, ashtu siç është pra lajmëruar në mbledhjen e kaluar të kryesisë, socialistët saktojnë një listë përfundimtare për kandidatët që do të kërojnë në zgjedhjet lokale. Burimet brenda Partisë Socialiste bëjnë të ditur se nga 61 bashkitë shumica e kandidatëve do të jenë rikonfirmime, ndërkohë që deri më tani vetëm 2 do të jenë deputetët që lënë mandatin dhe ngarojnë në 14 maj. Qarku i Tiranës do të mbetet i pandryshueshëm, duke i dhënë shansin për rikandidim 5 kryebashkiakëve aktual. Burimet bërme dije se janë ende 6 kandidat në pikë pyetje dhe që po shqyrtohen kandidaturat midis tyre Jorgo Goro, kryebashkiak i Marës, kryebashkiak i Divjakës Fredi Kokoneshi, kryebashkiak i Kosovës Kreshnik Hajdari. Ende nuk ka informacion ose do të ketë një mundësi tjetër për Fredi Kokoneshin në Divjak dhe Raimonda Baliaj në Patos, ndërsa në bashkitë Bulqizës ende nuk ka informacion pasi Lefteradha u shkarkua nga kryeministri Edi Rama për shkelje të rënda pas arrestimit nga SPAK. Risi në këtë garë janë kandidati Ermal Dredhaj, i cili pritet të jetë emri i përzgjedhur i Edi Ramës për të zëvendësuar Dritan Lelin për bashkinë e Vlorës, ndërkohë që deputeti Besian Ajazi do të kandidojë në bashkinë e Gramshit dhe një tjetër deputet që pritet të lërë mandatin për të sfiduar kundërshtarët në bashkinë e Shkodrës është Benet Beci. Sipas burimeve, Partia Socialiste ka preferuar që në bashkinë Librasht të futet në garë me një emër të ri. Njëjt do të veprojë edhe në Sarand, ku pjesë e garës do të jetë kandidati Olti Caci. Po e njëjta formulë do të ndiqet në krye me kandidatin Redon Roshi, në has me kandidatin Halit Mulaj, Konispol me kandidatin Erges Dyle dhe Bashkia Peshin me kandidatin Bukurosh Maçi. Përveç Tiranës, 100% emra të konfirmuar do të jenë 3 qarqit të tjera të rëndësishme, si në Korç, Gjirokastër dhe Lesh. Sot grupi demokratëve të drejtuar nga Enke Lejda Libeaj, të cilët kanë dhe logon e Partisë Demokratike, pritet të marrin vendimin final për zgjedhjet lokale të 14 majit. Brenda këtij grupimi janë dy linja. Enke Lejda Libeaj dhe mbështetësit e tij kërkojnë që me logon e Partisë Demokratike të garojnë për kryetar bashkie dhe këshilla bashkiak, ndërsa Gazmend Bardhi, i mbështetur nga shumica e deputetëve, kërkon që të garojnë vetëm për këshillat bashkiak. Situata në kampin e Partisë Demokratike me kryetar të komanduar Enke Lejda Libeajin për paraqitjen e tyre në 14 maj duket e tensionuar. Kolegji i kryetarëve ka pasur diskutime mjaft të gjëra ku kanë bizotruar ideja dhe kanë kërkuar që të kenë kandidat në të gjitha bashkitë, ndërsa ka pasur dhe propozime për të pasur marrëveshje me palën tjetër që deri tani nuk është arritur. Disa prej krerëve të DEK-ve të Tiranës kanë kërkuar që kandidat për Tiranën të jetë një deputet i qarkut. Njëri prej tyre është shprehur se nuk do të jetë pjesë e fushatës nëse ndodhet dhe kundërta dhe do të largohet nga posti i drejtimit. Ndërkohë, kreu i DEK-s së Mirëditës Mark Ruçi ka kërkuar që të garojnë me kandidat në të 61 bashkitë. Nga ana tjetër, kreu i DEK-s së Durrësit Joni Mysketa është prehur se i ka emrat e mundshëm për kryebashkiak, por duhet të ruajnë përçarjen e mëtejshme. Kryetari i DEK-s së Partisë Demokratike në Kuçov shprehet kundër propozimeve të deputetëve që PD zyrtare të futet vetëm me anëtar për këshillat bashkiak. Kreu i DEK-s së Dibrës Naim Gazidede edhe një herë është edhe kandidati Ali Bejajt për bashkinë e Dibrës, ka refuzuar propozimin me të bëra nga deputetja i qarkut të Dibrës Durata Çupi në mbledhjen e grupit parlamentar dhe kryesisë, në cilën ka deklaruar se Partia Demokratike ose duhet të dalë me kandidat për kryebashkiak ose të mos futet fare në zgjedhje. Gjatë një takimi me të rinj të Forumit Rinor Demokrat, Sali Berisha tha se në Shqipëri është vendosur monizmi i dytë, i cili bazohet e krimi, droga dhe vjedhja e qytetarëve. Berisha tha se në 9 muajt e parë të 2022-shit janë vjedhur dhe shpërdoruar nga qeveria dhe administrata 122 miliard lekë. Ish kryeministri Sali Berisha i tha të rinjve të Partisë Demokratike se kryeministri Edi Rama sot kontrollon 10% më shumë pushtet se diktatori i fundit komunist në vitin 1991. Vendi sipas tij ka rënë në një monizëm të dytë, ku ndryshimi është se sot bazohet te krimi, droga dhe vjedhja e qytetarëve. Sot pas 30 vitesh Shqipëria ka rënë në një monizëm të dytë, por i cili ndallim nga monizmi i viteve 90 që bazohej në doktrinën shnjërzore marksiste-leniniste, monizmi sot bazohet në krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptar.
E vërteta është se sot Shqipëria ndodhet në një mobokraci. Në rast se ju analizoni pushtetet, Edi Rama sot kontrollon 10% më shumë pushtete se sa kontrollonte diktatori i fundit komunist në vitin 91. Berisha tha se korrupsioni është një nga faktorët më shkatërimtar për demokracinë. Sipas tij ka 25 prokurime sekrete që varen nga zyra e kryeministrit, duke cituar raportin e lartë të shtetit i cili në 9 muajt e parë të vitit 2022 thotë se janë vjedhur dhe shpërdoruar nga qeveria dhe administrata 122 miliard lekë. Sipas Berishës, prokuria është kthyer në një sektor të Partisë Socialiste. Sot sistemi ekziston, po sot bëhen tendra sekret. Kjo qeveri, në qoftë se prokurimet sekrete, çdo vend i kufizon në shkallën më maksimale vetëm për shërbimet sekrete, ose në një rast të prokurorie dhe të tjera si praktikon kur, kjo i ka rritur me 25 herë në krahasim me atë që ishin dhe kanë mbi 250 prokurime sekrete që varen direkt nga zyra e kryeministrit. Janë vjedhur dhe shpërdoruar nga qeveria dhe administrata 122 miliard lek mbi 1.1 miliard euro. 30% më shumë se gjithë fondi i pagave në Shqipëri. Vetë kandidati koalicionit bashkëfitojnë Bulind Kliçi u zotua se nëse zgjidhet kryebashkiak i Tiranës, do të siguroj transportin publik falas për qytetarët në Tiranë. Me Bulind Kliçin kryebashkisë Tiranë, transporti publik për të gjithë qytetarët e Tiranës do të jetë falas, duke e bër Tiranën vendin e dytë në Europë ku ofrohet ky shërbim, duke i mundësuar minimalisht 200.000 qytetarëve të Tiranës, të rinjve, të moshuarve, atyre që janë me ndihmë ekonomike, që nuk e kanë mundësinë ta përballojnë transportin publik, duke ia mundësuar këtë shërbim çdo qytetar i Tiranës pa asnjë dallim dhe pa asnjë paragjykim. Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta është i bindur se fillimi i ndryshimit do të jetë 14 maj. Përmes një postimi të bërë në rrjetet sociale, Meta shkruan se qytetarët e Tiranës duan ndryshim sepse kosto i jetesës është rritur, çmimet e banimit janë bërë të papërballueshme, ndërsa fuqia e tyre blerëse është ulur dhe kjo po i detyron të rinj të emigrojnë. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka kërkuar mbështetjen e qytetarëve duke vënë theksin te kriza ekonomike, sipas të cilit familjet shqiptare po kalojnë. Ne jemi të vendosur të bëjmë gjithçka që të mbështesim dhe fuqizojmë familjet shqiptare. Kërcënimi më serioz ndaj familjeve sot është dobësimi ekonomik, si rezultati i rritjes së çmimeve dhe rritjes së kostos së jetesës. Sot një familje blen më pak sepse paguan më shtrenjtë për çdo produkt dhe shërbim. Ne jemi forca e zgjidhjeve konkrete dhe planeve realiste, vepra dhe punë, jo fjalë boshe. Përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, Meta shprehet se partia e tij angazhohet në iniciativa që kanë si synim rritjen e mirëqenjes. Prandaj kemi propozuar projekt ligjin për indeksimin e pagave, prandaj angazhohemi për dyfishimin e pensioneve dhe prandaj pika kryesore e programit ton është garantimi i pagave dinjitoze për të rinjt tan. Bashkë me kandidatët për Këshillin Bashkiak, doktor Artan Distafën, kirurg i mirënjohur Ana Azizain dhe avokatin Genci Gjokutaj, sot vizituam njësi numër 1 ku patëm rastin të përcjellim banorve qëndrimet tona në takime të ngrohta dhe rastësore. Te njësia numër 1, si kudo në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, dihet siguria e ndryshimit që po vjen dhe të gjithë qytetarët presin me padurim. Mesazhin për qytetarët Meta ndau përmes disa fotove nga takimet me ta. Partia e Lirisë do të përballet me kundërshtarin duke bashkuar forcat me Esa Liberishën, Partinë Demokristiane dhe Partinë për Bashkim dhe të Drejtat e Njeriut. Gjatë vizitës zyrtare në Britani, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi është pritur nga homologja e tij Suella Braverman, e njohur dhe për fjalimet e saj kundër emigrantëve të palishëm shqiptar. Kjo temë ka qenë dhe një prej pikave të diskutimit mes dy zyrtarëve. Ministri shqiptar ka kërkuar amnisti për emigrantët e palishëm shqiptar të papërfshirë në krima. Identifikimi i emigrantëve palishëm me identitet shqiptar është e patolerueshme. Ky ka qenë shqetësimi i ministrit të Brendshëm shqiptar gjatë takimit me homologën e tij britanike Suella Braverman
në home office. Ndava me homologën time shqetësimin se është e patolirueshme që komuniteti shqiptar të veçohet dhe stereotipizohet vetëm nga disa personazhe të botës ilegale. Gjatë takimit, ministri i Brendshëm ka propozuar amnisti për shqiptarët pa viza në Mbretërinë e Bashkuar, por që punojnë ndershmërisht dhe s'kanë rekorde kriminale në ngarkim. Qasja jonë është se emigracioni i palishëm nuk mund të adresohet si problem pa përmirësuar kushtet e emigracionit përmes rrugëve legale. Në këtë pikë, i kërkova homologes të rishikojë edhe një herë regjimin e trajtimit të shtetasve shqiptar që jetojnë e punojnë në Britaninë e Madhe për të lehtësuar në raport me mundësitë e reja të punësimit apo lëvizjet sezonale. I kërkova gjithashtu të amnistojë çdo shqiptar pa viza, por që punon në mënyrë të ndershme dhe nuk ka rekorde kriminale në ngarkim. Ai gjithashtu vlerësoi asistencën dhe ekspertizën britanike në ngritjen e kapaciteteve tona dhe në mbështetje të modernizimit të Institutit të Policisë Shkencore. Vijimi të tjera informacione në lushnjë tre të rinj janë shpallur në kërkim nga policia pasi kishin planifikuar që të kryenin grabitje me armë, ndërsa në përpjekje për të larguar rrezikun jetën efektive të policisë, policia ka shpallur në kërkim shtetasit Renato Çala 30 vjeç, Florence Tatoshi 36 vjeç dhe Bukurosh Muke 66 vjeç, të tre banues në qytetin Elbasanit. Tre persona që dyshohet se do të grabisnin me armë banesën e një biznesmeni në Lushnje kanë shpëtuar nga duart e policisë pas një ndjekje si në përfilma. Pasi policia ka marrë informacion për tre autorët që do të vilnin një banesë, janë vendosur në ndjekje të tyre dhe i kanë lokalizuar në vendin e quajtur Rotondo e Çermës. Ata i kanë bërë shenjë për të ndaluar, por drejtuesi i mjetit ka shtuar shpejtësinë dhe ka rrezikuar jetën e efektiveve që ndodheshin në rrugë. Policia është vënë në ndjekje të automjetit tip Benz me targa të falsifikuara, i cili po lëvizte në drejtim të fshatrave të Peqinit, po për shkak të shpejtësisë së madhe, makina ka dalë nga rruga. Personat që ulltonin në automjet e kanë braktisur atë dhe janë larguar duke përfituar nga errësira. Gjatë kontrollit të automjetit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një sasi municioni luftarak. Tre autorët janë identifikuar nga policia si 30 vjeçari Renato Çala, 36 vjeç, Florence Tatoshi, 66 vjeç, Bukurosh Mukial, të tre banues në Elbasan. Ata janë shpallur në kërkim nga policia dhe po punohet për kapjen e tyre, ndërsa po hetohet për dokumentimin e disa vjedhjeve të kryera nga këta shtetas në rrethin e Lushnjës. Akuzat që rëndojnë mbi tre të rinjtë janë mosbindje ndaj urdhrit të punonjësve të policisë së rindit publik, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake dhe falsifikim i vulave, i stampave ose i formularëve. Një 44 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së kryeqytetit si shpëndarës i lëndëve narkotike në zonën e Ish-Bllokut, po në Tiranë është arrestuar një tjetër shitës kokaine bashkë me dy klientë. Efektivët e komisariatit numër 2 në kryeqytet kanë finalizuar këtë javë operacionin e koduar doses për goditjen e veprimtarisë kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Operacioni i organizuar në bashkëpunim me seksionin për hetime të narkotikëve ka zbuluar se 44 vjeçari me inicialet LA nga Tirana është i përfshirë në shitjen e kokainës në zonën e Ish-Bllokut. 44 vjeçarit janë sekuestruar 80 doza kokainë gati për shitje, një automjet, si dhe 147.900 lekë të rinj dhe 190 euro, para këto të dyshuara të përfituara nga ky aktivitet kriminal. Mësohet se operacioni është organizuar në bashkëpunim me seksionin për hetimet e narkotikëve bazuar dhe në informacionet e siguruara përmes inteligjencës informative. Ndërkohë, specialistët për hetimin e narkotikëve kanë arrestuar edhe një tjetër shpërndarës kokaine bashkë me dy klientë të tij. Në raportin e policisë thuhet se ato janë ndaluar pas kontrollit në mjetin e 27 vjeçarit me iniciale MH në rrugën Muhedin Llagami. Brenda makinës ndodheshin edhe dy të rinj, të cilët sapo kishin bler lëndë narkotike. Për të dy ngjarjet, materialet procedurale kanë kaluar prokurisë pranë gjykatës rrethit gjyqësor Tiranë për veprimet më tejshme. Një 54 vjeçar u ndalua nga policia kufitare në KKV pasi po ulltonte në drejtim të Greqisë me 24.750 euro të padeklaruara me vete, paratë e gjetura u sekuestruan nga policia. Nga kontrollet e ushtruara në pikën kufitare të KKV-s, ka rezultuar se shtetasi me iniciale dhe po 54 vjeç, banues në fshatin Duvjan Gjirokastër, po ulltonte në drejtim të Greqisë, kur u ndalua për kontroll në kufi të daljes nga Shqipëria. Në çantë kishte një shumë të konsiderueshme parash të padeklaruara, sipas përcaktimeve ligjore. Për këtë arsye u ndalua nga policia, e cila sekuestroi 24.750 euro në cilësinë e provës materiale. 54 vjeçari do të hetohet në gjendje të lirë për veprat penale mosdeklarim në kufi të hollave, dhe sendeve me vlerë dhe pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale.
Tre të huaj janë shoqëruar nga policia kufitare e Vlorës pasi rrezikoheshin të mbyteshin në Seman ngelur në det përballë derdhjes së lumit Seman dhe kishin të pamundur vazhdimin e lundrimit. Ata ishin nisur nga Kroacia për të shkuar në Turqi. Policia kufitare e Vlorës ju vjen në ndihmë disa shtetasve të huaj që kishin ngelur në det dhe kishin të pamundur vazhdimin e lundrimit me mjetin e tyre lundrues që kishin pësuar defekt. Mbrëmjen e djeshme, policia kufitare ka marrë njoftim për tre të huaj që kishin nisur nga Kroacia me destinacion Turqin në një mjet lundrimi veliere. Por gjatë lundrimit në ujra territoriale shqiptare, tre të huajt kanë ngecur në zonën e derdhjes së lumit Seman me një mjet veliere me të cilën ishin nisur nga Kroacia dhe kishin të pamundur të vazhdonin lundrimin e tyre në drejtim të Turqis, ku kishin dhe destinacionin, pasi mjeti lundrues ishte psuar defekt. Me njëherë pas marrjes së njoftimit, policia kufitare ka marrë masat për të ardhur në ndihmë tre personave që rrezikoheshin të mbyteshin në det të hapur. Tre të huajt janë shoqëruar në mjetin e policisë kufitare drejt stacionit kufitar të Triportit dhe fatmirësisht janë në gjendje të mirë shëndetësore. Mesnatën e së shtunës, duke hyrë dela 26 marsit, kthehet ora verore me akrepat e orës që lëvizin 60 minuta përpara. Ky ndryshim do të thotë zgjim më herët dhe dita do na duket më e gjatë. Sipas disa studiuesve, thuhet se koha verore sjell përfitime për shëndetin ton, sepse është më në sinkron me orën tonë biologjike, e cila ka nevojë për errësirë gjatë orëve të mbrëmjes për të prodhuar melatonin dhe për të siguruar pushimin e duhur. Ora verore rikthehet nesër, e diela e fundit e marsit, duke bërë që akrepat të shkojnë një orë para. Kjo do të thotë se do të flemë pak. Për herë të parë, ora verore u provua në Gjermani në vitin 1916, duke nisur nga 30 prilli deri në 1 tetor. Britanikët e morën dhe ata modelin, por zgjodhën atëherë një periudhë tjetër për ta zbatuar, 21 maj 16 tetor. Të parët sidoqoftë që tentuan këtë sistem, por në shkallë më të vogël ishin banorët e qytetit Thunderbay në Kanada. Korriku në vitit 1908, ndryshimi i orës verore krijon mundësinë të shijojmë më shumë ditën dhe rrezet e diellit. Si ligj, ndryshimi i orës në Europë u vendos në vitin 1981, duke u rinovuar më pas çdo 4 vite. Megjithatë, ky ndryshim duket se ndikon mbi organizmin e njeriut, gjithmonë më shumë, po thuhet se koha ka kaluar për periudhën e verës dhe të dimrit. Për këtë janë në mendje dhe Komisioni i Bashkimit Evropian dhe Parlamenti Evropian, por ende për këtë mungon aprovimi 28 shteteve të bllokut. Pjesa më e madhe e vendeve të botës nuk e njohin ndryshimin e orës, vetëm 73 prej tyre e bën këtë vit. Ka shtete në të cilat ora ndryshon vetëm në një pjesë, si për shembull në Kanada apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 69 shtete kanë hequr ndryshimin e orës që kanë pasur më parë. Bashkimi Evropian ka 3 zona kohore, nga Portugalia në Perëndim deri në Shqipëri në lindje. Le të ndjekim parashikimin e motit. Drejtori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekondë. Në drejtimin veri përëndimor, çka do të bëshet kryohen dalgëzime, deri në 3 bal, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipëris do t'jen si vjojnë. Shkodër, 10 deri 16 gradë Celsius, Kukës, 5 deri 11 gradë Celsius, Peshkopi, 8 deri 15 gradë Celsius, Tiran, 11 deri 18 gradë Celsius, Durrës, 13 deri 16 gradë Celsius, Kavaj, 13 deri 17 gradë Celsius, Elbasan, 11 deri 18 gradë Celsius, Berat, 10 deri 18 gradë Celsius, Korçë, 5 deri 13 gradë Celsius, Vlorë, 13 deri 18 gradë Celsius, Gjirokastër, 9 deri 17 gradë Celsius, Sarandë, 10 deri 16 gradë Celsius.
Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 16 gradë Celsius. Era do të vrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekund, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë: Mitrovic 8-15 gradë Celsius, Podujev 6-14 gradë Celsius, Skënderaj 6-14 gradë Celsius, Pej 6-14 gradë Celsius, Prishtinë 7-14 gradë Celsius, Gjakov 8-16 gradë Celsius, Malishev 8-15 gradë Celsius, Gjilan 7-14 gradë Celsius, Ferizaj 7-15 gradë Celsius, Kaçanik 7-14 gradë Celsius, Prizren 7-15 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirë takofshëm.